Dhe për të folur përgërish për këtë raporte dhe për problematikat e lirisë së shtypit në vendin tonë, më të bashkuar të ashtëmë në studio, Zoti Aleksandr Qipa, kreu i Unionit të Gazetarve, për shëndetje dhe mirë se vini. Mirë Krasuar me vitin e kaluar 20 vënde më poshtë, është duhet na vi që di, apo duhet të titrasi mëndje se cilat janë shkajqës që na kanë quar që të kemi këtë lojë renditjet ashtë më pasin viti? Jo, nuk duhet na vi që di, sepse duet, ne duhet të alarmojemi dhe duhet të reagojmë për këtë gjë, sepse është një përkejsim shumë indjeshëm, krucial. Klasifikimi i Shqipërisë të vëndet problematike, përsa i përket lirisë të medjas, nuk është nderuse, për kundra si është alarmuse dhe mënyrë mny të drejtë për drejtë, jo vetëm për politikën, sepse ajo është ndërra shkaktaret kërëstore, por për ne komunitetin e gëzetarve në, në mënyrët veçantë dhe, qantë dhe gjithë spektrin e punojnësve mediatik dhe institucionove mediatike të vendit. Shqipria është një vend që ka një liri mediatike, por probleme serioze i ka të këlliria e raportimit dhe në mënyrë të veçantë të privimet, kufizimet dhe rritja e presionit ashtu si kunder të ekstohet edhe në raport për raportimin e theluar dhe të cilësishëm. Këto janë qërqi që vinë së prej, si pengim, vinë prej dy pushteteve serioze dhe kryesore të vendit, pushtetit ekonomik dhe pushtetit politik. Në mënyrë të veçan të pushtetit politik janë dy mendoj unë, dhe kjo është pikpami edhe unionit të gazetarve, dy institucionet, së pari është partitokrasia me udhejsin e lartë të saj, dhe së dyti, por e para, për nga është ekzekutivi në gjitha nivellet e veda. Urritja e presionit në bigazetarët për pengimin e një raportimit theluar për qështje që kanë bëjnë kryesisht me transparentësën publike, me financimet publike, me veprat dhe asetet publike, me mënyrën se si administrojnë pronat dhe të ardurat prej këtyre aseteve, mënyrën se si ndërtojnë planet strategjike të zhvillimit dhe kryesisht të urbanizimit të teritorit të vendit, janë mendoj unë pistat kërësore ku pengohet dhe në mënyrë të veçantur rritet këj presion i cili shenjohet edhe, po, edhe në raport. Edhe në raport, për shumë, evidentojsh dy rastet pak të gjatë periudet së zgjedeve apo edhe gjatë pandemis, ku vjerej që gazetarët, reporterët kanë qënë në nëntrysnim politike. Juve si e cekën i par këtë mardhënin apo ndikimin e politikës, me qënëse e cekët pak edhe mësi për këtë, këtë loj raporti? Për gjatë pandemis, ne e kemi thënë dhe si organizatë, dhe fatë mirësisht në dy raportet më të rëndësishme ndërkomtare, atë të Departamentit Amerikan të Shtetit dhe të Freedom House, ne kemi që një organizat referente, këtë presion është vrejtur në dy aspekte. Më spari, në mënyrën se si undërtua gjithë rjeti i masave antipandemike nga institucionet e qeverisje së vendit dhe kërësisht institucionet e shërbimit publik të shëndetsar. Këto nuk lanë shumë mundësi për lirin e raportimit dhe për atë që ka konsiderohet aspekti i marjes si informacionit në mënyrë vetjake dhe të pavarur prej reporterve. Po për kundra si undërtua një komunikim dhe ligjerim publik institucional i cilje ishte i monopolizuar, ishte i centralizuar. Dhe kjo është një arsye që e cënon lirin e raportimit në mënyrë të pavarur dhe të theluar në mënyrë të vetë vetishme nga gazetari individualisht apo qofte dhe nga media individuali. Dhe së, së dyti që ka të bëj me këtë aspekt, rritjen e fakti që për shumë vepra dhe investime publike, mm -hmm. ka një hermetizm institucional, për Ska mënyrën së si, ka... pikërisht, transparenca, po e po që është e para. Dhe këtu besoj janë arsujet themelore pëse ne kemi këtë bjerje në indeksin e lirisë medias të raportit të reporterve pa pak u Aspekti i tret ka të bëjmë, mendoj unë, me qështjen që sot në Shqipëri ka një vakum një pengim, do të thosh, jam sakt, të respektimi dhe mos respektimi të legislacioni që mbron lirim për të drejtën për informim dhe për tu informuar. Nuk respektohet nga administrata publike, gjë vetë ma fatet kohore të përgjigjes, për në mënyrë të veçant nuk respektohet detyrimi për të dhënë raport të specifikuar ose informacion të specifikuar për reporterin, sepse në përgjithsi në gjitha rastet, dhe këtu e kemi edhe nga një vëzhgim që kemi bërë si Unioni Gëzetarve Shqiptarë, përgjigjet e ardhura prej në mpunësve dhe autoritetetve të administratës publike kanë qënë të përgjigjme. Parë të regojnë këto? Në, principiale, por jo specifike. Mm -hmm. Që në paka shumë stereotipia e përgjigjive ka qënë kjo. Në respektim të ligjit X në një kajqë, të funksionimit të administratës publike, ju vëmë në djeni se procedura për tenderin X ka qënë korekte dhe është realizuar nga administrata në vërputhje me legislacionin. Kjo nuk është një përgjigje për e, gazetarin. Gazetarin në nërë specifikuar kërkon, kur u krye, nga kush u krye, sa është bugjeti, si do të finansohet, cilat janë afatet kohore dhe kush e mbam përgjesim për devijimet ndaj projektit apo ndaj kostove financiare. To përgjigje janë gjithmonë dhe përherë shmërisht fatkesisht të munguar nga. Po këtë problem ndodhë vetëm për gazetarit investigativ, jo. apo për të gjithë profilet? Jo, në përgjithsi ndodhë për shdo reporter, uh -huh. sepse në natyrën e vetë dhe një nga shtytimet po, profesionalisht... Po, është përgjithsi me ime për shumë, për që kur ka gazetar të huaj, jo, ose ka organizata, apo e tjerë e tjerë, duke cikur bët akses me i letë për të pasur një informacion nga një institucion zyrtar, apo ndodhë kjo, ë gazetarët huaj? është një perceptim. Ajo që nga bëndë diferencën është se gazetarët e huaj që vim për një qështje specifike, nuk ikin nga specifike. Këm ngullin dhe mbesin dhe i së të, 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 të marin. Të të Ndërsa ne në përgjithsi, përshkakt inercisë dhe mungesës kohore, mbetemi në Nesë, betemi më empirik në, në raportim dhe në informacionin që në vijen dispozit. Pa e disa kohës përflite për paketën antishpitje nga ana e qeveris, që edhe pse ka qënë kundër bashkimi Europian e tjere tjere, është tende në agendën e qeveris që bëmë e këtë paketën? Ka ko që në, në koshienësën e qeverisjes dhe shumicës politiket të vendit është, por nuk ka pasur në një hap para, apo në një në lëvizi. Ajo që ne konstatojmë është se ka një tendensë dhe këtu besoj betë fjalë edhe për e, një nismë që është së fundi për e, shqyrtimin dhe ndryshimet amenduse të kodit të transmitimeve, që ka të bëjë kërësish me mediat audiovizive, është projekti ende në fuqi i të ashtuquitur së paket antishpifje, por që tash me të sopëzuar dhe që lidet kërësisht me disa njës ma reguluse të medjave të reja. Këtu duhet të jemi korekt, sepse edhe ne jemi të brengosur dhe të shqetsuar nga vakumi ligjor dhe vakumi vetë regullus që kemi në mediat e reja në Shqipëri. Êshtë zdo nismë ka qene pa që Shqipëria të mos mbetet vërtet një oazë i informalitetit dhe i problematikave serioze, përsa i përket funksionimit dhe aqë më tepër, ku në mënyrën më progresive, në mediat e reja në Shqipëri, numri i punojzve dhe i gazetarve të rekrutuar, për ditë shmërisht është në ndryshim. Nismat vetë reguluse duhet të jenë prioritet dhe kjo është pikpamje standarte e Unionit të Gazetarëve Shqiptarë, ndërsa nismat reguluse duhet vinë prej një dakordësie midis entitetit tonë profesional dhe kategorive profesionale dhe reguluzve, këtu e kam parasysh nismat që vëburojnë prej parlamenti apo prej qeverisë dhe në mënyrët veçant e nteve reguluse. Ne një ent reguluz publik kemi që është ama, por kjo gjithë duhet bërë me një konsulens të përhershme rigoroze, të sinqert në relacionet mikse dhe kuptat duke respektuar ato që unë i konsideroj kapacitetet e ekspertizës mediatike shqiptane. Tani, nëse para pakor gjiste cili mund kishte një smartphone, Dhe më thënë, sot është bërë, jo vedhë me mirë që gjithë të cili e ka, po gjithë të cili po ka nga një medet vetë, nga një portal online të vetin. Një faqe ku ka akses që mund ketë shumë followersa, disa persona mirë andoshta qytetarë që e ndjekin edhe a, e klikojnë. Tani, për të të pjotur pak, sepse, kemi parë, kemi hasur, që ka lajme copy-paste nga portali në portal, nuk ka fare citim, se kushe ta ku u morë nga cili portal tjetër, te kushe televizionu, tha, te qëfar interviste, citime nuk ka fare. Dezinformimi, lajmet fake, gjitha këto, duhet kemi një ligjë regulluës për median online. Unë mendoj që, së pari, pytje juaj, duhet mos nga troj dy kategori, dy komunitetet, njëri prej cilve shumë i madhës, ta i komuniteti i qytetarve, uh -huh. dhe Janë dhe dy entitete ose mini entitete. Njëri është profesional, shdo gazetarë profesionist këto i ka parime të të ndërgjegjës vetjake dhe që bënd diferencen me kategorit e tjera. Pjesa tjetër është e qytetarit gazetarë, i cili në i loj pikpamje nuk e ka këtë tagër, nuk e mbartë këtë ndërgjegje dhe kuptot nuk respekton ndërgjegje e pasojës, atë që ka shkakton një keq informim, apo një fejk, apo një thashethem e tjere tjere. Gjistësi, që vim për kësaj në bi infrastruktur ose kësa hiper infrastrukturet komunikimit dhe të raportimit, i regulohen vetëm për mes entitetit të tret, ati profesional. Mediat bëjnë diferencen, dhe sidomos mediat profesionale, gëzetarët gjithashtu. Besimi për të qënë gjithmon rigoroz, naturisht pa humbërkon, për raportimin e theluar, për vërtetsin për mes mediat, Obë, paracitjes nga 2-3 burime Burim. më tepër dhe aspektet tjera të cilat janë të njora, bëjnë diferencën dhe besoj ruen integritetin e medias. Ne këtu duhet të mëshojmë, duhet të rrisim kapacitetin ton, integritetin po e po, për në mënyrë të veçan, edhe aftësit shprese, njose për përdorimin e mediatizimit në kohë të asaj që ka shikojmë, marim dhe konfirmajmë. Po kur kemi i ka shumë portale që i disa të certifikuar që punojnë profesionist, disa jo, si mund përët selektiv qytetari? Unë me ndoj që kjo është një proces që vetë vetë ne duhet apohojmë, janë shumë se 7 vite nga eksistenca e medjave të reja në Shqipëri. është një ko shumë e pakt për të konsideruar, nuk është bushur një dekade plot, dhe përvojat në shumë prej tyre janë shumë pozitive. Ne kemi krijuar një loj kategorizimi të këtyre medjave që funksionojnë në bi principe profesionale, në bi praktika dhe aspektet të mirë vlerësimit në mënyrën e raportimit në kualitetin raportus dhe sidomos në rritjen e vlerave raportuse, por nuk duhet ta nga të rojmë ati që ne kemi konsideruar eksistenca e një sektori dhe skene inflacioniste mediatike. Redh 720 online, lë e të cilave është gati 20 apo 15 të tila në një ose dy muajte në përgjësi, dhe këtë janë statistika reale, janë të pak rasushme me asë një nga sektorët e kësaj tipologjie mediatike në rajonin tonë në këtë pikë Shqipëria te i kalon vetë logikën e inflacionit. Uh, nëse për të rikëthyre në doshta pak edhe paketës së antishpifja. Nëse shpif, burg, ose gjob, ose në penalitet, që farë dëlloj uh, gjoj e tjeder, e zgjidhë kjo gjithë dëlloj gjoba, burgu, gjithë dëlloj penaliteti, i ndërgjishëson sa do pak pastaj edhe median, edhe qytetarin, kjo është zgjidhe e vetme, apo ka një rrugë të mesme? Nuk me ndoj se e shkry alarmi. Në Shqipëri nuk ka rezikë për këtë gjë, dhe ne duhet të pranojmë. Për gjithësisht është ndjekur logika dhe kjo jo falë mirdashjes politikë bërzve dhe vendimarsve, por rritjes e presionit nga gjithë spektri i organizatave të gazetarve, nga komuniteti i medjave në Shqipëri, nga gjithë entitetet e tjera dhe në njërët veçan nga rjeti i organizatave ndërkomtare të cilat gjithmon janë investuar për një solidaritet fuqishëm për lirin e medjes në Shqipëri. Problemi serios në Shqipëri ka të bëjmë me dy aspekte. Segmentet të krimit e organizuar dhe kryesisht pjesa e administratorëve të aseteve më të rëndësishme të pronave, të financave, të investimeve, të e, prokurimeve, tjere tjere, kanë rritur nivelin e presionin bimediat dhe në mënyrët veçant bipronarët. Dhe kjo është një qështje shumë serioze dhe kjo e dëmton atë që ne thamë lirin e medias. Pjesa tjetër është që, dhe kjo është optimiste, si që jemi në djeni, Parlamenti Europian është duke miratuar një paket që do të pengon të shdo ngritje pa dje ndaj gazetarve për cështje dhe Shqipria në rastet të tila ka dëshmuar një ndjeshmërit të lartë dhe reagim pozitiv. Ne do të reagojmë në shdo moment dhe kjo është cështje që sy qëllësia jonë duhet mbajtur në fuqi, kur betë fjalë për një smatë që vinë prej ekzekutivit apo palve politike, për regullime ligjore të medjas. Sa her këto vim për i politikës, aty fshie djali, pra aji interes që lidhet me presionin, me censurën dhe me aspektet e tjera. Tani, nëse më lejon, sepse ka një reagim të fundit nga Kryeministri Dirama në Twitter për saj përket raportit të reporterve pa kufi, ku si pas ti, tho që e di që edhe kjo opinioni imi do të klasifikohet si sulm, presion, agresion këtër medjave, por e kam pëmundur të heshtë kur shose si talen, disa me lirin e fjallës dhe se si liria e shtypit, bëhet liria e shtypjes, duke shkelur në bifaktet njerëzit dhe vendin e emër të saj. Gazetaret viktimat dhunës policore në Shqipëri, Qfar gënjeshtre, shkruan krujiministri në Twitter. Gazetarët kritik në qeveris për me sulme politike, qfar fantazie. Vetë regullim e tik në median shqiptare, qfar talje, thot krujiministri. Vetëm titulli mungon, ankesa për mungesën e liris nga i qëzdim që të bëjmë me lirin. Ndër të tira vionë postimin krujiministri, në, Kruj në Shqipëri s'ka as media të intimiduar, as gazetarët penguar në lirin e tyre. Madje, në Shqipëri ka gjithë një më shumë viktimat të shpifjeve, gënjeshtrave dhe lajmeve të reme. Flitet për gjyxje me gazetarë, kur në fakt nuk ka. Flitet për ligjin anti shpifje, kur në fakt nuk eksiston, thotë kërëministri në Twitter. Ragim i shpejt kjoj, përse për këtë ti raporti. Po, po, si, po meriton, si meriton një ragim zë për zë, jo që ka thot kërëministri. Nëse flasim për sul me gazetarës, po, në mënyrë të përsëritur, ka pasur pengim të reporterve në ushtrimin e detyres e raportimit kryesisht në qytetet si Lezha, dhe këto janë raportimet të publikuara. Në Tiran ka pasur, nuk e arrojmë rastin e Anila Ogjës kur ushtyjë, dhe gati u rëzua në gremin, nuk është kuj një pengim, nuk është pi një cënim integritetit një fizikë të... Së dyti, nuk është pengim mos dhenja e transparentës dhe vënja në dispozicion e dokumentacionit specifik kur betë fjalë për një kosto të investimit publik për mënyrën se si shpenzohet dhe si se realizohet procedura e tenderit, është një pengim. Nuk është një pengim, proceset gjysore që janë hapur ndaj personave të cilët mund mos ta kenë hapur procesin gjyqësor zyrtarisht por individualisht dhe mbartin një kohësi të dangrin e të çunit përfaqësues i një institucioni apo i drejtimit pavarësisht se në pikpamje nominale ata e kanë të mërzuar padinë ndaj gazetarit në gjykatat e vendit. Të gjitha këto janë argumente besoj që në javën mundësin të jemi të ballanfaquar me korrupsion në Republikën e skandalin e publikimit të të dhënave të patronazhëve. Dhe shumë si aspekte të tjera. Njuka, po. Ne nuk ngatrojm konceptin e lirisë së fjalës me lirinë e medias. Janë dy gjëra të ndryshme. Në rrasin konkret kryeminist i ndoshta nuk e ka parasysh këtë gjë. E kuptoj. Celi Çipa, shumë falim deri që ishtë Falindej. në ne në studion. Faleminderit për gjithë këta analizë dhe për bisedën. Faleminderit. Tashmë shkëputemi për një hapësirë publicitare, rikthehemi pas pak në ABC Live.